Tani, kalojmë me një... Olta, kështë gjë për të thëmë për Big Brother një fjali? Me këto dy ditë, si të shduk? Mirë më shdukur, personajët janë të lezetshme, por ka filluar një luftë shumë e shpet. E kam filluar startin me marsh të katërt. Ta filloni një nga i pari, i dyti, dhe nuk e di si do ja dalin. Nuk e di, do bëhet një rëmuj shumë e madhe. Ke fillu që këtifa për në një, ke fillu në një që? Ja, tani, dhe tani së përma më bush një rrisyrin, kështë që akoma, është shumë herët. Kushtë të duke që po lufton më shumë, vajzat apo djemët? Se duke të sikur? Më duket më shumë djemët po luftojnë, se Julie filloj pak i pari me sa pasha atë agresivitetin, për të qënë lider pak i shpis, po nuk... Dhe tani nuk di që të thepë. Duat pyes pak dhe qetësorin, se si ish fitues edhe si pjesëmarrës vjet një opinion. Po, sigurisht. Çunat e kanë fillu shpet, në fakt ajo loja shto dhe fillojt, se s'pun ta marin qik me përtes, kështu që gjatë rrugës sigurisht... Jo më qetësor. Sigurisht një pjesë e tyre do të lodhen, asje diskutohet, do të lodhen shpet, ma ndje, nësot më pëndoqa disa momente sy të kuj që kishin filluar rëndesa nga pak, por në fundit është loja tyre janë paret në loj, unë kam përmënd shpesht të qështjene pareve në loj, por atje janë ato në fakt. Shqy që mes, kure ka njës shpejt, ata që do të lodhen paret, do të dorzohen, ata që do të kenë qik rezistencë, do të shtynë me kalimin e kozë. Shqy që më mirë shpejt se sa vonë atje lojën. Jo, jo, ke shumë gabim. Se ndo një njëri në avantaj, sepse duke dhe si kur Julin e kanë krasuar pak me Luizin, a? A e tani e ke vën gishtin plak të mam të Luizin që na mori reality show. Me gjitha të, nuk shofë shumë gjashmëri që shumë këta se janë karakteret. Ashtë vetëm filimi. Ashtë vetëm filimi. Ishte sa për të ngrohtë motorët dashërmiq, sepse finale e madhe është luajtur dje, ajo e Superligës, Real Barca, gjithë bota e gozhduar, dhe është luajtur që vëndi, Alesia? Është luajtur Manush, do në e tregoj Glenti. Pse e ke qërë? Pse e ke qërë Dubai? Është luajtur në Arabi. A në Arabi, në Dubai kjo? Jo, Redi, ku e fitoj betejën Real, dhe si pasteja, është skuadra më e mirë e momentit? Skuadra më e mirë midis të dyja, apo në përgjësi? Në përgjësi, në Europë. Mund të thuhet që është afruar tani, sepse pati një shkëputje në sezonën e kaluar, pati një farë bërshësie, largimi Benzemas, disa lojtarë jashtë forme, ekipi nuk ishte kompakt ai sa duhet, Bellingami pa futur akoma në mekanizma, edhe pse ai u fut për një herë. Kurse tani në këto moment mund të thuhet që edhe dëmtimet shumë të rëndësishme, disa dëmtime në të njëjtin repart, sidomos në mbrojtje portieri që është një pikë shumë e fortë. Kurse në këto moment, edhe pse ka disa mungesa, prapë mund të thuhet që është aty te ato 2-3 skuadra më të mira në qarkullim për momentin. Që Reali po shkonte, po kishte këtë progresion drejt kësaj që ju thoni, pra që të skuadrës më të mirë në planet, kjo që e dukshme edhe përpara kësaj ndeshje. Por ajo që më çuditi mua ishte bërësia e Barcelonës dhe gabimet e mëdha që skuadra bëri, si në impostimin e ndeshjes, si në lojtarët që luajtën, në çdo aspekt. Donë kjo që një ndeshje e gabuar në të gjitha drejtimet. Po them dy gjëra të cilat ishin shumë të dukshme edhe për publikun dhe për këtë do. Për shembull, ndryshimi i pozicioneve të Kundes me Arau, pra Arau ishte futur në krah që të luante me Vinicius atje, ndërkohë që Vinicius atë që kishte për të bërë e bëri në fillim në qendër, pra. Po. Pra ndërkohë që mund të luante në qendër, nuk po e them të post ndeshjes, se edhe duke parë ndeshjen me djalin tim, e thashë më duket gabim shumë i madh që ta nxjerrësh Arau nga qendra, dhe të fuzosh në qendër Kunde, i cili për të thënë drejtën është shumë defektoz. Pra nuk është era parë që Kunde bën gabime shumë të rëndësishme për skuadrën e tij, pra që janë vendimtare në fatet e skuadrës. Dhe tjetra më duke shumë e çuditshme mos përfshirja në 11-ën e parë të Joao Felix. Pra futja e Sergi këtij Roberts në vend të që s'është as në pozicion. Me Ferran Torres të dy ishin. Me Ferran Torres, pra disa lëvizje të çuditshme, domethënë donte që të kishe kopertur në mbrojtje, donte që dy ansorët e Realit të ishin të mbuluar më mirë se që mund të ishin me Joao Felix apo me dikët tjetër, me Jamal apo Jamal, a i Rafinha më duke se është dëmtuar, po ndërkohë që nuk realizoj asë gjithë nga këto. Realit fitojnë ndeshje si në fazën ofensive, si në mes fushë qarkullim në topit, dhe në mbrojtje, pra në gjitha aspektet ishte superior. Të gjitha ta duke parë ndeshje, unë mendoj që ju kryua ajo sensacionet gjithve, që Realit mund të bëndë edhe me shumë gollë asaj. Tano, pëstaj me gëzimin, se ti e ndjek Realit dhe
simpatizojnë. Unë jam tifoz i shmendur Realit, por dje vrau ndeshje shumë shpejt. Edhe vitin e kaluar Reali e mundi Barcelonën. Ky Real shumë i fortë ky Real. Por jo, vitet e Barcelonës në Super League. Para 2 vjetësh Real. Në Super Cup fitoi 3-2. Po. Dhe në finale po ashtu fitoi prap Real. Para 2 vjetësh ka qenë Bilbao, më zgaboj. Po. Tani ajo që më bëri më përshtypje, në fakt më prisja që të vini në formë, të vi pjesa përpara Realit, sepse dëmtimet, mungesat, herë mungonte Vinicius, herë mungonte në krahu tjetër ka munguar Rodrigo, duke që Reali nuk po koordinoi. Megjithatë, vite pyetja që bëre, me skuadrave të forta, Reali është skuadra që nuk ka nevojë të jetë shumë në formë. Reali tërheq edhe kur është shumë në formë. Kanë vënë re që kur Barcelona është mirë dhe mund ta tolerojë Reali, mund dalë dhe barazim ndeshje. Por kur Reali është mirë, Reali nuk të toleron. Dhe gjaja që më, si them, më bëri pjesën e dytë më humbi pak interesin te ndeshja e dieshme. Ishte fakti, jo thjesht u vra ndeshja, po më duk Barcelona shumë e pafuqishme për t'ju kundërpërgjigjur, edhe pse goli i Lewandowski ishte një super gol, ishte gol vërtet shumë i bukur. Nuk e di, ajo mungesa e Gavit, prapë më duk, por Barcelona çaloi në shumë çaloi në lojë shumë tërsisht, Barcelona në gjithë aspektet. Dhe lëvizjet për ishte rëndësishme, por Barcelona ishte pe gjitha. Shikoj lëvizjet për shkarmoqje kollaj. Pra, jemi me një Real që ende nuk ka gjetur sulmuesin. Bellingham nuk është sulmues. Imagjino kur ta gjetë atë çfarë ndodhi. Në qoftë se Reali, ku ti çoj sulmuesin? Do gjente sulmuesin, nuk e ka sulmuesin në midfield tani. Po ku ka nevojë për gola tani 5 gola para një javë Atletico Madridit, që kur nuk merr 5 gola me Atletico Madridit. 4 gola Barcelonës, 9 gola. Dhe të bësh llogarinë. Dhe të bësh llogarinë që kanë humbur dy sportistët më pjellor të botës, Benzema dhe Cristiano Ronaldo. Edhe ku t'ja merrte mendje do kishin teori të goli. Shikoj sistemi që ka krijuar. Unë do të pyes për një gjë. Më para dëgjoj një teori që njerëz inteligjent, sidomos mesushorët, kanë premisa për të qenë dhe trajner shumë të mirë. Nuk parit të kuptojë domethënë disnivelin ndaj Xavit. Nga i art që bënte mesfush me Barcelonën, dhe nga kjo përmas kaq të vogël që po jep ekipit sot në drejtim. O gzim ai ndryri kampion vjetë, se prisë njëri Barcelona kampion, sa vjen dorë. Dje edhe un krijova dyshimet e mia, nuk është se më ka bindur asnjëherë, edhe kur ishte mirë Barcelona nuk më ka bindur sepse si trajner. Asnjëherë. Po për Xavi si trajner. Shëndet shpejt produkti. Ajo që ti shikon, ajo ti shikon, ti trajnerët i vlerëson në lojën që ti shikon dhe në deklaratë përshtyp që ata kanë. Pra në deklaratë përshtyp kuptohet pak a shumë niveli i formimit të tij të përgjithshëm dhe në lojë ti shikon se çfarë është ai, çfarë transmeton te skuadra, pra çfarë këto janë vlerësimet që ne bëjmë, se ne nuk është se jemi në seancë stërvitore të ndjekim ato se çfarë bën Xavi. Dje me thënë drejtën krijova dyshime shumë forta për atë se çfarë Xavi ka në kokën e tij, se e gaboi ndeshjen. Gaboj shumë lehtë ndeshin. Pra, dëgjoj kur trajnerët e mëdhenj bëjnë gabime ndeshje që neve nuk është se i kuptojmë shumë kollaj, ëh? Kur kuptohen kaq dukshëm,